2 tonë 400 kg lëndë narkotike janë sekuestruar gjatë 24 orëve nga policia e qarkut Vlorë, ndërsa sasia lëndës narkotike që shkon në 100 milion lek, po përgatitej të transportuaj drejt brigjeve të Italisë. Operacioni parë është zhvilluar në fshatin Radhim, ku pas kontrolit të ushtruar në një automjet tip furgon, është konstatuar edhe sasia prej 1 tonë 400 kg lëndë narkotike. Nga drejturia e policisë e qarkut Vlorë bëhet me dije se agentët e këtij komisariati ishin vënë në dieni edhe të vendodhjes së një gomoneje e cila ishte në pritje të mbërritjes së lëndës narkotike për ta transportuar atë më pas në shtetin italian. Personat që ndodheshin në gomone, e cila qëndronte rreth 200 metra në brendësi të detit, por sa kanë pikasur forcat e policisë janë larguar nga vendngjarja dhe pavarësisht se në ndjekje të tyre u vunë edhe forca Delta si dhe Guardia di Finanza, ata mundën të largoheshin dhe të futeshin në ujra territoriale të Greqisë. Nga ana e policisë shqiptare është kërkuar bashkëpunim me homologët e tyre grek dhe po punohet për kapjen e trafikantëve të lëndës narkotike. Policia deri në këtë moment nuk bën me dije nëse ka mundur që të arrestojë drejtuesin e furgonit apo ndonjë shoqërues të mundshëm të lëndës narkotike. Operacioni i dytë është finalizuar në portin e Vlorës, ku sekuestruan 1 tonë kanabis sativa, e cila po transportohej me një kamion drejt tragetit të linjës Vlorë-Brindizi. Ndërkohë, nga ana e policisë është bërë arrestimi në flagrancë i drejtuesit të këtij kamioni, i cili shërbente 5 subjekteve fasone, të cilët kryejnë tregti me shtetin italian. Në deklaratat e para të tij, drejtuesi i mjetit është shprehur se ai nuk ka qenë në dieni të kësaj ngarkese. Njëkohësisht, nga organet e policisë po merren në pyetje edhe të gjithë drejtuesit e subjekteve për të evidentuar përgjegjësinë dhe fajtorin e kësaj ngjarje.